Studentët e ekselencës, të cilët ishin udhëtarët e parë të avionit Air Albania, janë kthyer në Shqipëri. Ndërmjet një video të postuar në Facebook, kryeministri Edi Rama tregon momente nga udhëtimi i tyre në Stamboll. Në një prononcim të shkurtër, ata deklarojnë se janë mjaft të kënaqur me udhëtimin me avionin e parë të Air Albania. Një eksperiencë e parë, unë u kënaqem vërtet shumë. Urojmë suksese dhe shpresoj të jemi një augur i mirë për Air Albania. Jam i sigurt që Air Albania do të jetë e ardhmja e aviacionit shqiptar. Gjithçka ishte ekscelente si stafi edhe vetë eksperienca. Shqiptarët do të fluturojnë nën flamurin kuqezi. Linja ajrore Air Albania u inaugurua në një ceremoni ku pjesëmarrës ishte kryeministri Rama, ambasadori i Turqisë në Tiranë Murat Ahmet Yoruk, si edhe përfaqësues të tjerë zyrtar.